Aktualisht është duke u shfaqur në kinema filmi Gjurmë pa shenjë. Me mua në studio është regjizori, skenaristi dhe aktori i filmit Maksim Aladini dhe Lorenz Kaja, aktor. Përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Shumë urime e shumë suksese. Shumë faleminderit. Unë do doja që ta nisim për të gjithë publikun që ka dëgjuar por ende nuk e ka parë këtë film. Për skenarin, për historinë. Është një histori dashurie mes një shkrimtarje dhe vajzës e një deputeti, që më pas për disa arsye që hynë në skenë dhe një vajzë tjetër, ndodhin gjëra që personazhi kryesor bie në burg edhe i kërkohet që të jetoj jetën e dikujt tjetër, në këmbim të jetës vllajt. Është një histori e komplikuar, bëhet fjalë për një film aksion, dram dhe romans. Një gërshetim jashtëzakonshëm që i bën bashkë në via paralele këtë histori e personazhe shumë dinamik me sa kuptoj. Lenci, cili është roli yt? Në këtë histori thënë shkurt e me një fjalë sa për të grishur kuriozitetin. Përpara se të flas për rolin, unë dua të flas shik për skenarin. Do të ndalemi gjatë skenarit. Do të ndalemi gjatë skenarit sepse vërtet e meriton. Personazhi im është personazhi një trekëndshi, tre kapët e tre bandave. Po që është personazhi i keq i mirë. Po ta, i keq i mirë? Po ta themi kështu. Njihet me Maksim, personazhin kryesor të filmit, në burg. Dhe ashtu siç e tha edhe Maksi, është ai që i kërkon Maksit të jetojë jetën e dikujt tjetër. Për të mbrojtur jetën e vllajt të tij. Dhe në fund nuk ja del ta mbroj jetën e vllajt, pavarësisht gjithë sakrificës së madhe që ai bën. Pra një shkrimtar me një botë pasur shpirtërore që dashur pa dashur zhytet në botën e krimit dhe në fund tjetërsohet. Dalemi te skenari, atëherë ajo që ti doje të thoje përpara se të shkojmë tek Maksi sepse ka shumë për t'treguar edhe nga vetja. Unë jam pak përzgjedhës, edhe skimatar në atë çfarë më ofrohet. Gjëja e parë që unë kam pëlqyer te Maksi ka qenë skenari. Në momentin që kam lexuar skenarin, nuk kam hezituar fare të them po Maksit. Pastaj edhe personazhi që vërtet më kanë ngjitur edhe kam them se kam bërë një punë të mirë me atë personazh. Çfarë të impresionoi kaq shumë te ky skenar? Se sigurisht një aktor në Shqipëri ndoshta të bien pjesë të ndryshme, si për teatr, është bazuar në një ngjarje reale. Kjo është shumë domethënëse. Dhe gërshetimi i romancës, dramës dhe aksionit. Që është një gjini jo shumë e lëvruar në Shqipëri, apo jo? Po, themi është hera e parë që është gjiruar... Nëse është hera e parë, e themi me zëtë plotet fuqishëm. është hera e parë që është gjiruar një film me aksion të mirëfillt. Dhe për mua skenat e aksionit janë të realizuara shumë mirë. Dhe madje keni marrë edhe vlerësime pikërisht për skenat aksion të realizuara me një vërtetësi shumë të madhe dhe që kanë ardhur në mënyrë shumë të natyrshme e jo si të stisura. Tani ti kthehemi edhe një herë skenarit dhe historisë së vërtetë. Cila është pjesa e vërtetë? Çfarë tregon nga vetja jote? Maksi. Atëre, pjesa e historisë vërtet është kjo historia e dashurisë mes këtij djalit, vetëm që nuk është shkrimtar, edhe vajzës së deputetit, pra. Edhe, atëre. Është një histori dashurie e lëmë për gjysë. E kalove kështu. Ajo është historia jote dashurisë. Po. Vetëm se ajo histori dashurie nuk shkoi deri. Ti në atë kohë ke qenë student? Po. Ke qenë student për infermieri? Për infermieri, po. Vetëm se dhe je dashuruar me vajzën e një deputeti. Po, si shkoi kjo histori? Normalisht si stathush si ato historitë e dashurisë ku xhelozia me te pric normalisht që nuk ka përfundim të mirë. Pasi u ndërprek kjo historia e dashurisë. Xhelozia ishte nga ana jote kundrejt saj apo nga ana e saj kundrejt teje? Nga ana e saj sepse unë atë periudhë isha edhe në profesionin tim si fotograf. Edhe fotograf duke fotografu modele pra në evente ndërkombëtare bukurie, po. E normalisht që si puna e çdo fotografi që jenë në çdo event i angazhuar, eventet ishin edhe jashtë.
zgjasni edhe me disa ditë, normalisht që një femër e dobët në karakter normalisht i ka për erë këto pjesët e xhelozisë të gjitha, sepse një femër që ka besim të vetja e saj në fillim, sigurisht që prandaj quhet marrëdhënie. Do të thënë nga xhelozia e vajzës u ndërpre kjo historia e dashurisë. Por kjo histori duket që ka qenë një histori e rëndësishme për ty, përderisa të ka frymzuar e ti e ke parë me një tjetër dritë, se si mund të ishte zhvilluar. A ndërhyri baba i saj deputet për ndonjë arsye, a u përballet ti me të? Shiko, në momentin që gjërat bëhen familjare, sigurisht domethënë, që të gjithë e dinë që në momentin që një histori dashurie bëhet familjare, pra njihen familjet e gjithë më radhë, kur ke ato, si ta thosh, ato keqkuptime një herë, dy herë, tre herë, çdo prind që e shef fëmin e vet të shqetësuar, normalisht arrin një moment që i thot mjaft edhe kaq, domethënë. E sigurisht që pasaj... I tha vajzës mjaft, apo të tha ty mjaft? Vajzës. Okay. Vajzës më mund, pun kishtë më mund. E normalisht që pasaj, edhe nuk është se edhe ajo vajza nuk më ka dash, dhe më thënë që kam, pas kam që vetëm unë që e kam dash. Sigurisht, e thash që në fillim, duket që ka qenë një histori po, pra, e fort dhe e rëndësishme. Edhe normalisht që nga ky konflikti, pasaj normalisht që konflikt bas konflikti lindin edhe ato keqkuptimet shumë më të mëdha pasaj, që me vajzën time s'kem e punë. Pra e ke patur një moment përballje je me të. Pasa kohë është t'i nisë t'a shkruash? Ndoshta jo si skenar, por si një histori, si një libër. Në fakt, unë edhe që në shkollë kur isha, edhe në Universitetin e Infermerijës, unë e kam pas pasion këtë pjesën e të shkruarit. Edhe sigurisht që asaj vajzë si kisha thënë që unë do shkruaj për ty në atë lloj mënyre që nuk është gjë ndonjëherë të shkruhet. Edhe sigurisht që unë fjalën e majtë atë. E vetëm për i kësaj, unë mendova që ta shkruaja njerë si libër, deri në momentin që rastisa me një shkrimtare. Po? Edhe më thaj që pse jo ta botosh si libër. Po duke qenë se kjo pjesë fotografisë më pa ndihmu shumë. Edhe, thua ndër... ka që thjesht gjërat, pa ngarkesë emocionale, ndërko, ka qenë moment shumë rëndësishëm për ty, kur një shkrimtare mori dorë shkrimin të ndë lexoi, u mahnit, shiko, nuk ka ngritur kokën për orë të tëra, sepse e tërhiqte kaq shumë historia. Shiko, e them me kaq, si të thush, me kaq lehtësi, sepse është një gjë që unë kam pas peng në jetën time, që nuk përfundoj ashtu si që dëshiroja unë, po në momentin që unë realizova filmin, pra me sukses, ishte, si të thush, si kur e rjetova dhe jera të që e kisha kaluë, dhe çdo gjë tani ka marrë krejt drejt tjetër, do më thënë. Në base mund bëte që të emocionohesh a shumë më përpara, për tani jam më i qetë. Jam... Je i ftohtë. Edhe je duke parë, duke shijuar suksesin që ka filmi, të cilit ke patur këtë ngacmimin dhe historinë tënde personale, është zanafila jeta jote, por më pas i ke dhënë shumë dinamik përmes aksionit. Nuk ka shkuar ashtu si histori jo, aksioni, jo, nuk je vendosur në situata të tilla. Jo, aksioni është i trilluar i gjithë, pastaj aksion... Pra, romanca po, është reale. Romanca dhe drama janë dhe drama reale, është reale, po, aksioni? Po, sepse në shumicën e, si të thosh, duke nisë edhe nga shoqëria ime, thoshin që ta bësh filmin vetëm dram romanc, nuk është se, më thënë, ja, janë dhënë mbas adrenalinës, mbas aksionit e gjonave. E normalisht që pse jo, bëte edhe shumë sens edhe shumë marketing kjo pjesa aksionit që nuk ishte të cekur ta më mashtu si që duhet deri në momentin që... Pa. Në fakt, aksioni është një ndër zhanret më të kushtueshëm. Si keni punuar, si e keni realizuar, si pjesë e kastit, nuk po flasë për pjesën e skenarit, e regjisë dhe si aktor Maksimi që, si të thuash, e ka marrë këtë si inisiativ personale, por për ju të tjere që bëheni pjesë e kastit, sigurisht që duhet merret parasysh gjithë shka. Unë fakt nuk kam... Edhe post-produksioni gjithashtu është një zë që realisht kushton. Është po thua që të shërgu i filmit është post-produksioni. Pikërisht. Do bësh një brum, po se do dali nga fura. Të drejtohem sepse e njeh shumë mirë këtë pikë si regjisor. Në fakt, për skenat e aksionit, unë në personajin tim, në skenat e mija nuk kam pasur të bëj me aksion të Mirëfillt. Filmin e kam, nuk kam dashur të shof asë në montaj, asë kam dashur të shof dhe për në kinema. Dhe kur kam parë skenat e aksionit,
kanë qenë realizuara shumë mirë. Vërtësit në skenat e aksionit duhet i tregoj Maxi, sepse unë nuk e di. Ka pasur vërtet vërtësi. Si ka ndodhur? Ke qenë vetëm në ato pjesë në cilët ti ishe duke interpretuar, apo ka qenë i gjithë kasti vendosur diku bashkë? Si keni punuar? Jo, në fakt, ne kemi punu gjithë bashku, sepse nuk është, ky nuk është projekti im, është projekti i gjithëve ne që kemi marrë pjesë. E normalisht që duke, edhe duke bisedu ishte edhe akoma edhe dhe më e lehtë, sepse gjithkush duke dhënë mendimin e vetë, se ne, nuk është se po themi kemi shpik në aksion, a kupton? I kanë bërë të tjerë para në skenat aksion, por thjesht ne i kemi sjellë sipas mënyrës tonë, pra, kupton? Edhe sigurisht që duke ndime së madhe ka qenë, kanë qenë edhe disa prej aktorëve aty që vërtet merreshin me arte marciale. Unë edhe unë vetë kam qenë më përpara me stërvitje në mundje, kështu që kanë qenë gjëra... Sepse aty s'ka vetëm skena aksion në vrasje, ka dhe përballje trup-trup, po, ka dhe përballje fizike. Dhe kjo ua ka bërë kaq lehtë, dhe për këtë arsye, me sa duket, vinë kaq të realizuara natyrshëm. Maxim, nuk dua shumë të largohem nga filmi dhe nga mënyra se si është zhvilluar ai, por më gri shumë jeta jote. Më the që ke qenë student i infermierisë, po ndërkohë punoje si fotograf, drejtor imazhi gjithashtu, të pëlqente të shkruaje. Pse kjo zgjedhje për infermierin? Apo më e lehtë për të punësuar në Gjermani? Në pakt atëherë kur e kam marrë unë gjimnazin, nuk ishte dalë akoma kjo oferta. Por unë timat, babën tim e kam pas, sa thush, iniciatorin e parë që ishte këm gulës që merë një profesion që të hash bukë, sepse shkolla e artit thosht të është për njerës që kanë mundësi që ti ndjekin ndrat e veta, sepse të bësh një film, duen shumë budget, shumë lek. E normalisht që unë vinë nga një familje thjesht, nuk është se vinë nga një familje biznesmen, është që që të dhoj e ndrej ime, mund të... E sigurisht që ka qenë babi që mori atë edhe të dashuar që kishe vajzën e deputetit. Po, po, unë si shakollovar. E sigurisht që babi e mori atë formularin edhe e plëcoj infermerit në çdo qark të Shqipërisë. Po, dhe ty të doli shkolla e lartë për infermieri? Po, në Durrës. Në Durrës. Edhe përfundove, more diplomën. Po. Çfarë ndodhi me diplomën? Sa është babi të urdhëro. Kjo është e jotja, shkrenaria jote. Dhe ti e mbyllet ciklin aty, gjatë studimeve, ndërkohë edhe punoje. Po. Maxi s'ka bërë një gjilpër, gjithë jetë në vetë. Ideja është që shumë më mrapa unë e kuptova pse gjithë kjo luftë, si të thuash. Sepse normalisht, kur njës një punë, kur ti vetë nuk e besim të ajo që je duke bë, s'ke se si të kemë besim të tjerët, aqë më te për familje që vetë me njërë se dunë me të pa më mirë sa vete janë ato. Pa dyshim. Por që kur e panë që unë hapat për indiqa, për indiqa ëndrat e mija dhe normalisht që isha këmë ngullë, se dhe punoja me punë e vullnet që për të arrit të atë që dëshiroja, normalisht që u bën një mështetje shumë e madhe për mu. Kur pa në filmin, kur pa babajut filmin, që tashmë e ka dhe diplomën e infermierit në shtëpi, çfarë të tha? Sigurisht kanë qenë emocione. Unë njerë pjesën e premierës filmit kam qenë shumë i utumë, shumë i stresumë. S'ka qenë fare, s'ishte fare. S'kam ditë po se ku isha. Në premierë, Maxi, s'ka qenë. Do më thënë, disa njerës që edhe nuk i kisha taku, vinin, thoshin të nesërmen shumë bukre, këshu pëse ishe i thosha. Por që familia ishte edhe ishin ullur aty që të gjithë. Po. Në gjithë ishim në rjesht. Mami një sekundë s'ka pushtu se qari. Se? Unë kam edhe vlajnë tim, si vlajnë tim aty në film, me fatin. Edhe është një skenë që mund vrasim vlajnë, edhe normalisht. A i vlajnë që ti përpiqesh është të mbroshe për të pëson dhe gjithë transformimin për keqë. Edhe është një skenë që unë në film vdes, me qelojnë dhe me thënë. Edhe në film kuptojët si kur kisha vdek. Por që kur Lenci mu më thot që ti duhet jetosh jetën e dikuj tjetër që unë vitani për të bë detyrat që më kërkon Lenci, ndërkoj që vlaj im kishte ngel vetëm, si të thush, edhe nga një balkon unë në shoh vlajnë që duke lujt me shokët ato bëhen bashk kundër ati, ta ishte vetëm, hedhë kokën që s'kishte për kraje. Normalisht që ishin edhe skena që mu më dimun që
që ta përjetoj, po ama për mamin tim pasaj ishte që, ku dim, ishte përjetim shumë, shumë i madhë. Pas, pasaj shumë pjesa... fort, për ta kuptuar, kjo ka qenë një histori që ka ndodhur, një episod që ka ndodhur në jetën e vllajt tënd, për këtë arsye mami ngarkua kaj shumë, apo kaj shumë u përfshinë në rol, saj që... Jo, ka qenë sepse, vlati... në momentin që u mbyll ajo historia dashurisë, unë ika nga Tirana, pra, ka qenë të tre vite unë kam nejtë në Kosovë, pasaj, nuk u këtheja do të në Tiranë, sepse sigurisht që po të rastisja, gjënat ishin akoma, si të thush. E sigurisht që vlaj im s'kishte pasaj për kraje, ishte vetëm. E normalisht që e ka kalu, si të thush, paka shumë si në të njëtën gjë, si kur unë s'isha fare, duhet të në aty. Pasaj është edhe një skenë tjetër dramatike që unë laj trupin e vllajt, që më basi ma vrasin vllajin. Aty pasaj, mëse në gjithë sala, jo vetë mami. Lenci, si jeni njohur ju të dy? Nga misie për bashkët. Si erdi propozimi për të bërë pjesë? Jemi njohur nga një misie për bashkët. Në fakt, Maxi po kërkonte një personazh për rolin tim. I duhej vërtet një profesionist. Në takimi parë ka qenë hajtë të takojemi njëherë, pra, një profesionist që takonte, kishte përballë një skenarist edhe një regjisor të ri. Realisht e ka marrë. Duhet ta themi pak. Po jo, realisht e ka marrë. Në këtë profesion. Hajtë shkoj të takoj njëherë, se lidhje me artin s'kishte. Po. Emri nuk ja njihje. Pa njohur fare, thash, ta takoj njëherë, ç'do më thotë. Po realisht kur më ka tregu skenarin, në mënë ka qenë ndryshimi kështu. I kam thënë, më një skenarin të lezoj, se më tregojnë tavolinë. Po. Në fillim, një orë kam dëgjuar, pa folur fare. Thash, më një skenarin të lezoj. E kam lezuar brënda natës, nesme i kam thënë, hajde takojmë, i flasim për rolin. I kërkove ti një takim ditën tjetër? Po, sigurisht. I bindur? I bindur. Për të përfshirë e për të bërë pjesë e kastit? Totalisht i bindur. Që ju e keni lënë të hapur? Pra mund të ketë edhe një episod të dytë. Do të ketë, është konfirmuar tashmë. Jo mund, për do të ketë, ka nisur. Ka nisur, është edhe një pjesë e dytë, biles pjesa e dytë do jetë, si të thush, akoma edhe shumë fish, më e ndjerë, më e bukur, dhe më thënë, sepse shumë, dhe më thënë, shumë profesioniste. Pjesën më të madhe të personajëve, unë, e kam zgjidh, si ta thush, në pjesën e parë. Po, ama për pjesë dytë unë kam lënë shumë personazhe që do jenë tamam ato pikat kyçe ku do bazohet të gjithë që do zhvillohet gjithë historia dhe gjithë filmi. Dhe unë uroj të keni sa më shumë sukses me filmin që është duke u shfaqur aktualisht edhe me episodin e dytë, pse jo, të ketë vazhdim, më vjen mirë që tashmë po shohim se kinematografia shqiptare është në një moment të mirë, që po prodhohet dhe kjo është diçka shumë pozitive për regjizorët, për skenaristët, për aktorët, por edhe për ne si shikues, që më në fund kemi mundësin të shohim produktet mira. Jeni të mirë pritur e të mirë se ardhur në çdo moment në shtëpinë e Vila 24. Faleminderit, bro. Faleminderit, kënaqësi. Faleminderit shumë edhe ju që qëndruat në shoqërinë tonë. Miru pafshim, vazhdim të këndshëm.